Mbi 12 milion lekë të reja për dekorin e festave të fundvitit janë shpenzuar nga Bashkia e Durrësit. Tenderi ndërmarrjes rruga ka kushtuar rreth 2.5 milion lekë, më shumë se viti i kaluar. Në dokumente janë përcaktuar edhe disa prej zbukurimeve që janë vendosur në sheshin kryesor dhe rrugët e qytetit, ku përfshihet edhe pema tradicionale e festave, 12 metra e lartë, që është specifikuar që do të merret me qira, si dhe zbukurimet në fasadat e bashkisë dhe shtyllat e segmenteve hyrëse në qytet. Në listën e shpenzimeve për zbukurimet figuron edhe babagjyshi në formatin 3D me lartësi 3.5 metra. Në dallim nga vitet 2019 dhe 2020, ku shifra e shpenzuar për dekorim festiv ishte rreth 8 milion lekë të reja, dy vitet e fundit, buxheti për këtë dekor është rritur ndjeshëm nga autoriteti vendor. Në të njëjtën kohë, shifrat janë rritur nga viti në vit. Konkretisht, një vit më parë u shpenzuan 9.7 milion lek, ndërsa këtë vit rreth 12 milion lek. Ndërkohë, sipas traditës, këtë të mërkur pritet të ndizen edhe dritat e pemës, e vendosur në sheshin qendror të qytetit.